Pra, si që cekte dhe ju, ligjin në fjallë, ju dëmës dëshmërisht trajton vetëm qështjën e rritjes, sa jo trajton edhe qështjën e strukturimit. Pra, kemi, ne dim që qështja e pagave në sektorin publik ka qenë reguluar dikon me bi 60 akte të ndryshme, dikon me rrët 170 kategori të ndryshme të shtesave. Kjo ju dëmës dëshmërisht e ka reflektua si hierarkinë e shtetit, mirë po ka qenë në një shpërputhje reale, andaj ligji vënë një kornis të kuadrët e hierarkis ku paga më e lartë pra është paga e presidentes së vendit, mirë po gjithashtu e regulon edhe raportin në mes të pagës më të ulët dhe pagës më të lartë. Ne kujtojmë faktin që kjo ka qenë një shpërputhje të jetë madhe duke kaluar çdo standard në të cilën njehe dhe kontinenti. Pra në një raport 1:20, kurse aktualisht pra është prezantuar një raport në mes të pagave që qëndron në relacion 1:5, pra paga më e ulët në raport me pagën më të lartë. Nëse shikojmë edhe standardet e bashkimit evropian, pra standardet që ndrojnë në vlerën 1:6, kurse aktualisht pra ne në kuadrë të këti ligji pra është prezentuar një relacion i cili i përputhët edhe rrethanave ekonomike, mirë po gjithashtu edhe një lloj standardi në kuadrë të edhe ekonomive dhe shoqërive të zhvilluara. Në kuadrë të çështjes së pagave, ne padyshim që janë analizuar faktorët ekonomik, mirë po janë analizuar edhe mundësitë buxhetore. Kujtojmë faktin që në segmentin e pagave kemi dikon rreth 110 milion euro të cilat janë shtuar ekstra vetëm për çështjen e pagave. Kjo nënkupton që nga muaji radhës së tutje, pra ata të cilët kanë pra rritje të pagave do të marrin më një herë pagat me rritje, kurse kategoritë tjera të cilat mund të jenë prekur nga ndonjë zbritje eventuale, ata i nështrohen një fazë të tranzicionit prej 2 vjeç, që nënkupton që vitin e parë nuk preket paga e tyre me ndonjë zbritje, kurse vitin e dytë të radhës, pra kjo afektohet me një 50%. Pra në qoftë se le themi diferenca e tyre ka qenë 100 euro, atëherë vazhdojmë me 50 euro që nënkupton mirë mbahet 50% deri në tranzicionin e radhës. Kjo është për ta mundësuar pra një fazë tranzitore konform edhe planifikimeve të individëve të cilët preken nga kjo. Kuadër të koeficientit prej 105, i cili reflekton edhe mundësitë buxhetore, edhe relacion në raportin në mes pagës më të ulët dhe më të lartë. Gjithashtu ka pasur edhe rëndësi që të krijojë një mesatare e cila ju domosdoshmërisht është një shpërputhje të jetë madhe me sektorin privat. Ne e dimë që me koeficientin e ri paga mesatare në sektorin publik ka lënë vlerën prej 730 euro, mirë po jemi të vetëdijshëm gjithashtu edhe për faktin që në sektorin privat paga mesatare qëndron tek drejtkon rreth 420 euro. Esenca është pra që pagat në sektorin publik që nga viti 2013 nuk janë prekur, mirë po rrethanat ekonomike kanë ndryshuar, si në raport me çmimet, si në raport me zhvillimin ekonomik, andaj është bërë një reflektim i gjithë kësaj në këtë koeficient. Çfarë do koeficienti tuti në rritje vetëm do ta thellonte këtë diskrepancë në mes të sektorit publik dhe privat? Çështja është që ne jemi një ekonomi ku le të themi popullata jonë është me moshën mesatare 30 vjeç, që nënkupton pra një popullat relativisht e re, e jona është që të krijojmë edhe stimoj që sektori privat zhvillohet tutje si dhe masat të cilat kemi në shoqëri ta sheh atraktive dhe sektorin privat, andaj mund të themi që më njëherë pas ligjit të pagave ne shohim që qeveria ka marrur masa edhe në raport me superpunën që është në sensin e krijimit të masave dhe stimujve të cilat e motivon punësimin në sektorin privat si dhe inkuadrimin e tërive dhe trejave. Të më drejtë nga ana ime befasuese ka qenë që shumica e disa partive të cilat e konsiderojnë veten të qendrës së djathtë, pe argumenteve kryesore që kanë pasur ka qenë një koeficient ende më i lartë, e kjo do ta bënte pagën mesatare në sektorin publik dikon tek 800 ose 900, që nënkupton ta thelloja diferencën në mes sektorit publik dhe privat. Të më drejtën, ndërsa kam pritur më shumë argumentim në kuadër të kësaj se çfarë impakti mund të ketë kjo në sektorin privat, mirë po çuditërisht pra prezantimet dhe koeficientët ishin më shumë ende më të rritura se sa nga ajo që u prezantua nga qeveria. Mund të them që përkundër kritikave që ka pasur opozita, vlen të theksohet fakti që nga 2013 nuk kemi pasur rritje në sektorin publik, jo që ju kanë munguar mundësit, po ju kanë munguar vullneti. Tash, konform edhe mundësive bugjetore, mirë po dhe vullnetit politik, është bërë një ndërhyrje e tillë, e cila tenton të favorizoj edhe të krijoj kushte më të mira ekonomike për këta punojnës. Si pas ka pëlqy me gjas ligjërata e Abdizikut, dhe njësa po e kritikoni kështu të rëthora zi, por se u vënu qeveria 2 vjetë për me bo ligjën e pagave, pra kriza... Të ndrejtë ndrini, nga një partijë qëndrës djathë, po, që thotë nëse mundem. Ok, vesh ta përfundoj. Pse u vënu qeveria 2 vjetë...